Zonja dhe zotërinj, live nga Pallati i Kongreseve. Ky është Miss Universe Albania and Kosovo 2022. Mirëprisni, prezantuesin e mbrëmjes, Teni Vllaçaj. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjej të gjithëve live nga Pallati i Kongreseve, i cili sonte është shndërruar në Pallatin e Miseve. Parada e bukurisë sapo ka filluar. Ky është Miss Universe Albania and Kosovo 2022. Faleminderit. Rikthehemi në sallën më të madhe në Shqipëri, pas një mungese dy vjeçare për shkak të pandemisë që na kufizoi në shumë gjëra. Të detyruar për t'u përshtatur rregullave të reja anti-Covid, hoqëm dorë nga numri i madh i të ftuarve. Por ajo që mbeti e njëjtë ishte dëshira dhe pasioni për të sjellë gjithmonë një program të mirëfillt televiziv. Dhe ja ku jemi sërish sonte në natën finale. Kam kënaqësinë që sonte bashkë me mua të bashkë me një yll të skenës shqiptare. Ajo është këngëtare që kërcen, por dhe prezanton. Zonja dhe zotri, mirëpresni me një duar trokitje të magjishmen Soni Malaj. Bravo, Soni. Mirëmbrëma, Shqipëri! Mirëmbrëma, publik i dashur. Faleminderit shumë për duartrokitjet tuaja.